Tensioni në Sallë po vazhdon të tërritej. Kjo pasi që kandidati për president në vitin 2016, Hashim Thaçi, në raundin e pare siguroi kurumin, por jo edhe votat e nevojshme. Në këtë raund, Thaçi mori vetëm 50 vota. 27 e tjera ishin të pavlefshme, ndërsa 4 i mori kundër kandidati Rafet Rama, edhe kë nga Partia Demokratike e Kosovës. Pas kësaj, në shenjë paknacie, Komisionin për Verifikimin e Votave e lëshoi deputeti atëhershëm i Lëvizjes Vetëvendosje Ilir Deda. Tri partitë opozitare kanë kërku prej mejet nominimin tyre në utërhek. Në raundin e dytë, votat për Thaçin u rritën në 64, por sërish jo të mjaftueshme për pozitën e të parit të shtetit. Kur dështuan dy raundet, në levizje ishte shpërfaqur asokue kryeministri Isa Mustafa, partneri qeveresës i PDK-s. E pasi Mustafa i bindi bashkëpartiakët e ti e ja siguroi votat Thaçit për president, ndërhyri edhe njëherë opozita. Ta të fundit kundërshtonin arsh për zgjedhjen e Thaçit president. Situata ishte bërë edhe me dramatike gjatë fjalimit të deputetit të LDK-s Sabri Hamiti. Për këtë u nevojit ndërhyrja e sigurimit të kuvendit, e me pas edhe të policisë. Këta të fundit kishin arrestuar deputetet e opozitës për hedhjen e gazit në kuvend. Atëherë, kur u krijuan kushtet për vazhdimin e seancës, filloi edhe raundi përfundimtar i votimit. Ish-kryetari i PDK-s kishte marrë 71 vota të mjaftueshme për të zgjedhur shef i shtetit. E në kuën kur presidenti sa po zgjedhur përmbante fjalimin, jashtë kuvendit opozita për vazhdon të protestën. Ish hudhëheqësi politik i UÇK-s nuk ishte arritur ta përfundoj mandatin 5-vjeçar në krye të shtetit. Kjo pasi që në vitin 2020 ai kishte dhënë ndërheqje pasi gjykata speciale kishte konfirmuar aktakuzën për krime lufte. Thaçi aktualisht përmbahet në paraburgim në gjykatën e Hagës.